Përshëndetje, mbas 3 muaj të ngujuar, ose të themin karantin, është emisioni parë që zhvillojmë në ambientet jashtë studios, pra e larkë Skype-it, jam shumë i kënaqur që ndodhem në kohën e dur, në vendin e dur, tek njeriu i dur, dhe konkretisht në restoranti Rox, këtu në 23 majta në Romeo Plank, dhe është pronari shqiptar, me një emër të shkëlqyeshëm, pra është Flamur Gjokaj, për cilin unë e kam këtu pranë, e falenderoj. Flamur, mirë se gjeta. Mirë se erdhe. Faleminderit. Është me shumë interes që kuos dënuar. Ne do të flasim për restorantin, do të flasim për menyn e restorantit, do të flasim për çmimet, do të flasim për shërbimet, e shumë lloje shmërise. Këtu ka shumë shërbime, jo vetëm që mund vinë si familje, po mund vinë edhe për zjafete, për aktivitete të ndryshme. Cila do na i shpegoj vetë pronari, do flasim për kuzhinën dhe çfarë gatuajnë, do flasim për cilësinë, do flasim për atë freskinë e produkteve ushqimore dhe për shumë gjëra tjera, por fillimisht para se të vazhdojmë me restorantin, është edhe kënaqësi për neve, pasi pronari është shqiptar. Shqiptarët kanë përparuar në fushën e restoranteve dhe aq më tepër që ne jemi në një bar, edhe do të marrim informacion lidhur me origjinën, nga është Zoti Flamur, nga jeni ju edhe kur keni ardhur në Bashkimet e Amerikës? Mirë se ke ardhur. Faleminderit për intervistën. Edhe për më se më ke zgjellur mua që jemi shumë shqiptar me restorante, me bar restorante, por që ke ardhur edhe ke bërë këtë intervistë për mua, shumë faleminderit. Jam nga Malësia Male, zona Bajzës, në një fshat i vogël, janë 1 kilometër larg nga Bajzës, është i thirrën Pietroshan. Prej aty kemi ardhur në Amerikë në vitin 1999. Edhe kemi punuar. Çfarë punë keni bërë? Kam filluar puna më para kena, kam kënë 14 vjeç, kam filluar me lajinë, katalarës. Në 15 majqin në Moravian. Ka kënë një bar-restoran aty, Great Baraboo. Edhe fillova si pjatalarës, qënë i ri, me pak shtirë kemi ardhur në Amerikë si shumë shqiptarë. Edhe më fortë, u mërzita, ma qa 2 javësh punë aty u mërzita, se mundu punë e shtirë. Edhe një menaxher aty më thotë, në kjo se s'pëlqen puna këtu, shko dikun tjetër, ose mësot gatuash e të pesh përparosh përpara. Edhe ajo fjalë më ka metur që me atë ditë. Një person që se nisha, bile u deshtë përkëthyë, si me mi përkëthyë fjalët e se që më thasht, një shqiptar mi përkëthyë, edhe më kanë metur që në atë ditë, ato fjalë se në kjovë se donë diçka, du të me punua fort edhe du të me psy, me shku me marë. Edhe punova aty kam punu gati 5 vjetë, po, mas një vitit e gjyse, u bëra guzhinjer aty. Sa musha 18 vjeç më benin shef guzhinit në atë aty. Dhe e pava se për momentin, aqë aty ishte, si ta thom, kisha rrit në pozicionin më të larët, në atë restoran, në atë biznes. Edhe, kur arrit njëri, si s'ka më shumë, du të me këshyrë për më munu më shumë. Edhe, fillova, bëra një aplikim edhe fillova punoj në një restoranet më të mirat të Michiganit, që e thom unë, në Andiamo. Edhe në Andiamo punova 13 vjetë, 14 vjetë aty, fillova, se tash unë isha shef guzhinit për këtë restorant vogël, por fillova guzhinjerë për Andiamo. Isha fillestar. Edhe me vite aty u bëra shef guzhinit, derisa kam arrita në pozicionin
më të lartë që kishte Andiamoja. Isha, kam kontroluar 5 restoranet. Edhe erdhi edhe herë tavani aty, si s'kishe kam e shku me lartë. Atëherë, do shpresa, do gjera, u lidha me familjen edhe, thaq, të hapi një restoran për vetin. Zoti Gjokaj, çdo profesion është i dashur për atë që e ushtron. Në njëherë profesionit ngel edhe në dorë, pasi ke qëllime të tjera, por nuk arrin dot. Juve keni pasur suksese në fushën e kuzhinës. Pra keni qenë një mjeshtër. Unë nuk kam njohur që në Kongo keni qenë Andiamo. Edhe ruaj kujtimet më të mira, pasi shumica e klientëve kur vinin aty pyesin a është Mr. Gjokaj edhe kur ishit ti ndjeshin më mirë. Si e ke përjetuar profesionin, e dashuron apo ke edhe në një ndër tjetër? Ëndra ime është të gatuaj. Edhe të kem një e ku kuptoj unë është kur ta godis një pjatë makarona ose një peshk ose një bërxoll, fitoria ime ose kënaqësia ime është një customer kur të marrin për shembull një atë pjatë ushqimit edhe të shijojnë. Edhe një mënyrë ose një mënyrë tjetër që ta mbajnë me veten për shembull ose e shishme ose ashtu. Edhe un e kam shumë pasoj, edhe e kam shumë qef kuzhinën. Nga dallojnë kuzhinierët me distyre dhe e thonë se filani është kuzhinier më i mirë. Për mendimin tim ai është se një kuzhinier i mirë edhe një kuzhinier është pasoja edhe kënaqësia që e bën me vetveten kur e përgatit atë pjatë. Për shembull, si gjithçka nuk mune me shkua me i thanë dikujna të dua, je e mirë në kjo se se ke për mbrena. Njëjtë në gjë është edhe me pjatën e ushqimit. Ushqimi është bile Amerikan ton, kur gatua një gare make love, duhet ta kesh me pasion dhe me dashnim e pjatës. Ti e përjeton gatimin, e? E përjeton, duhet ta përjetosh gatimin. Po marrim për shembull një aktor, e kalon jetën e tina rrëth filmit, e merë një bojnagji, e kalon për shembull me punën që bën në muar. Edhe kuzhinieri për shembull, pasioni im është që ushqimin edhe ata që di unë edhe kam unë si person, t'ja kallëzoj ganisë ose tjetrit rreth ushqimit tim. Zoti Gjokaj, ne po shikojmë shumë ndryshime këtu në restorant dhe mendoj se edhe menyja është ndryshuar. Çka ka ndodhur? Menyja është ndryshuar komplet 100%. Kur e kam blerë këtë restoran, ishte në një sistem amerikan me pizzeria, me sandviqe, me shumë ti agetoj një barit sesa një restorantit. Edhe me këtë ndryshim edhe gjëja që kisha unë, kam se unë desha të kallëzoj ushqimin që mundet të godis unë. Edhe sistemi i restoranit që ishte ushqimi është ushqimi dhe shumë i mirë, po më shumë dosha të kallëzoja se ky është restorani im. Nuk është një restoran që e kam blerë edhe kam hi aty edhe për ata u desh të pak kohë i bërë me qam nërshime, qa gjera edhe tani me një në kemi bërë, mund të thuash është italiane, mund të thuash është ka ushqime franceze, e kemi bërë një menu që flamuri e kam bërë me pasion që kam unë. Zotë Gjokaj, a mund nga sili për shikusit ato ushqime të menus që përqejen nga shqiptarët? Po, i kemi shumicën e gjerave, si tradit në shqiptarët gatuajmë vetëm. Edhe unë këtë desha që ushqime që i kam vunë në menu i përgadisim të gjitha në restorante. Të gjitha i përgadisim për çdo mëngjes, për shembull makaronat, e bëjmë rumin sonte për nesër. Edhe goditën makaronat e freshta. Prodhimin e zarzavateve të gjitha i marrim fresh një herë, dy herë, tri herë në javë. Peshkun, gjerat vinë fresh çdo gjëra. Edhe kjo është I think kualiteti i restoranit që rritet më shumë është se duhet të përdorësh gjërat e freskëta që dalin edhe pjata e freskët. Zoti Gjokaj, juve keni dëshirë që të bashkëpunoni edhe me shqiptarët. Po. Çfarë do të gjejnë shqiptarët ushqime të cilat ju mendoni se ata i pëlqejnë këtu? Kemi shumë për shembull në fillestare se si thoma appetizers, kemi në sausage and peppers,
kemi edhe arancini, kalamari, frutti de mar, që është pjatave e peshkatarit. Atëherë kemi kategori makaronash, që goditën të fresta në restorant për çdo ditë, ravioli, lasagna, pasta Giuseppe. Dhe këtu kam vunë një pasta që kam është pasta ime, edhe e thrasun. Është një pasta pëlqej se ka prosciutto, ka mishpule, ka bizele, ka shumë gjera aty, por është një si quhet ajo? Chef Frank's pasta. Atëherë po kemi karkalec detit, kemi bërzolla, fileto, New York strip, salmon, bronzino, whitefish. Kena bërë shumë option, por kena bërë dhe një option tjetër që një familje të vinë me fëmi tani, burë grua me dy fëmi, e kemi bërë, kemi vullë pizza në menu, se fëmija po thuj se e hani makarone e diçka, po bella nuk e ka për qef një shrim ose një pjatë. Kemi edhe pizza që i godisim të fresta në restoran. Unë dojnë pjusë pak tek bronzini. Bronzinin si e gatuani, mund t'ju thoni shikuesve që ata ta dinë që mund të hanë jo vetëm të freskët, por edhe të gatuar me mjeshtri. Bronzinin për menimin tim ne pjekim e fillojmë pak përgatitjen në zgar edhe me limon. Kam qef ta godis shumë thjesht për arsye se bronzinoja ose shqip levreku e ka shijen vetë. Vetëm është ta goditës si të mesin i shishëm edhe i dashtun dhe i knaqun për personi. Pra mund të bëhet edhe i gatuar dhe i skuqur në të gjitha pozicionet. Po, metodën që e kam përdorur shumë herë është që e godisim pak në zgarë edhe del i rreshkun pak, po përmbrenën është taman i pjeku, nuk është i thatë. Krahas barit që është këtu, keni edhe disa dhoma të tjera, të cilat përse përdorin ato? I përdorin për ditë linje, për fejesa. Sa veta mund të vinë? Kam dy lloma në restorant. Kam një llom që ulë në 45 vet, edhe kam llomën e madhe që e përdorin për evente më të mëdha, fejesa, gjëra, ajo është për 19 vetë. Këto dy e përdorim për shumë pari. Çfarë menyje përdoret gjatë kohës që do të kenë pari? Kemi metoda familjare, kemi metoda pjatash për individual, edhe kemi bufesta. Qëmimet si janë duke krahasuar me restorantet e tjera? Unë të krahasoj me restoranin që kam punu për para, në edhe me do restoranet që janë këtu. Unë thomë se jam edhe kam bërë këtë, a pas të fatë për vetin, jemi 10-20% me lirë se kompetitori ju. Na se vjen kjo ullje qëmimi? Ullje qëmimit vjen se unë e managjoj edhe e operoj unë në restoranin. Edhe mune me thënë ashtu po si dora jote, si managjeri, në lere se managjeri ka koston e vetë, por plus edhe nuk e ka kujdesin e pronarit. Edhe kjo me ne mua një advantaj kunder kompetatorit tim, se unë e bëj vetë, edhe e këshyri kualitetin, e ruaj kualitetin, edhe mundëm të luaj edhe bugjetin i fje, pak më shumë se ata, se për shemë unë kjovë se kur kam punu për restoranin për pare, ne kemi pasur dy shefa guzhinet, edhe dy managjera. Tani unë këtu kam nevoj për një shef, një nimës tem, nuk kam nevoj për shef guzhinet, se jam shefi unë, edhe bëj punën unë. Edhe aty linda joa mundësia që të favorizojmë qmimet pak më shumë.